الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Shoqata qytetare Shkëndija e Mëshirës Dega kumanon pas të gjitha aktiviteteve të bujshme gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Më datën 30 gusht 2011, ditën e martë, organizon faljen e namazit të Bajramit. Namazi Bajramit do të falet te restoran Drini që gjendet tek fakulteti në Kumanov. Fillimisht do të falet namazi sabahut, pastaj do të ketë ligjerat si dhe një program festiv me këndim Kurani dhe Ilahi. Namazi Bajramit do të falet në ora 6:43 minuta. Në faljen e këtij namazi do të marrin pjesë burra, por edhe gratë. Jeni të mirëseardhur.